Zonja dhe zotrin, përshëndetje. Kemi dalë jashtë studios së Sport Magazine. Do të flasim për derbin e kryeqytetit, por edhe për takimet e javës së gjashtë a biznes superior. Do zhvillojmë intervistë të veçantë me Endri Vrapin, ish-futbollist i ekipit kombëtar, por edhe i Tiranës së Partizanit. Endri, përshëndetje. Përshëndetje. Vjen derbi kryeqytetit, interesi jashtëzakonshëm nga tifozët. Tirana është në pozita mjaft mirë në këtë takim, kryeson kampionatin, nga ana tjetër Partizani po vuan shumë. Si e shikoni këtë takim? Atëherë, si çdo sfidë, derbi, fjala derbi është fjalë shumë e madhe, edhe normalisht derbi të tilla ne me zor i presim, jo vetëm ne, por gjithë sportdashi që kërkon gjatë gjithë kohës që shikoj futboll bukur, futboll shpejt, futboll me ritëm, është vetëm ndeshje derbi. Tani duke parë që edhe derbi Partizani Tirana i ofron këtë lloj mundësi që ne të kënaqemi që shikojmë futboll, mendoj që do jetë një ndeshje shumë e luftuar, por të dy kampet kanë objektivet e qarta që titullin kampion, si çdo ekip që pretendon, normalisht edhe ato janë pretendentet kryesore. Në situatën që janë dyja ekipet, Tirana është në krye, Partizani po lëngon në vend të fundit klasifikim, a ka favorit? Atëre, gjëja që është kryesore është që do bëhet ndeshje e bukur. Pastaj favorit ne nuk mund të themi sepse Tirana ishte ajo vjet që një ndeshje me Partizanin komplet rrjedha ndryshoi, Tirana doli kampion, kështu që favorit në derbi nuk ka asnjëherë. Jo vetëm këto 10 vjeçar, po them edhe më përpara kur kanë qenë pozita, qoftë Tirana lart, Partizani poshtë ose Partizani lart, Tirana poshtë, nuk ka pas asnjëherë favorit. Është ndeshje që luftohet deri në sekondën e fundit. Ju e njëni shumë mirë, edhe Tiranën, edhe Partizanin ke luetur me dy ekipet, po si përgatitet derbi me sa intensitet, në ku punon më tepër trajneri për këtë takim, se kam përshtypjen për t'i motivuar futbollistë të shfare thjesht në këtë sfidë? Po, është e vërtet, por fakti që ka lojtarë tuaj, ndoshta nuk e përjetojnë dhe aqë sa duhet derbin, për ndoshta mund t'jen lojtarë shumë të mirë, cilësorë që kanë qenë në ekipet e tyre, dhe kanë luajtur dhe atje ku kanë qenë derbi, por çdo derbi ka atë rëndësinë e vet. Duke qenë që Tirana është një ekip që gjatë gjithë kohës kërkon synoj të jetë gjithmonë në kreun përpara, e përjeton ndoshta akoma dhe më shumë fakti që çdo herë kërkon ta fitojë ndeshjen. Ndërkohë në të kundër ndodh me Partizanin, që Partizani është pak më i qetë në gjithmonë, sidomos kur ka ndeshje derbi, duke njoftur edhe temperamentin e të dy presidentëve, është më i qetë, por pavarësisht qetësisë ato brenda e kanë atë ndjesinë e fitimit. Por Tirana e kërkon domos që të fitojë, kurse Partizani edhe sikur mos ta fitojë ndeshjen, është vet klubi që t'jep atë qetësinë për ta çuar për të fituar ndeshjen. Pse ka kaq shumë interes dhe thuhet shpesh që Partizani ka shumë të lehtë në derbin me Tiranën? E ka duke parë, prandaj them, duke parë këtë 10 vjeçarin e fundit, bilanci pozitiv anon nga Partizani, duke qenë që ka kaluar disa ndeshje kundrejt të Tiranës që pati ato problemet, ato vitet, se edhe unë kam qenë pjesë e Tiranës kur kishte ato problemet, por fakti që ne atë vit, si themi se më vjen zor kur e them, e shpëtuam Tiranën, pastaj ndryshoi që vitin tjetër Tirana shkoi në kategorinë e parë. Fakti që është ndeshja e tillë që të lënë ty për të menduar që duhet të vazhdoj diçka, që Tirana shkoj atje ku i takon, qoftë edhe Partizani nga krau tjetër, edhe pse Tirana kërkon të marri revansh në çdo ndeshje për të arritur ose për të balancuar atë bilancin negativ që ka këtë 10 vjeçarin e fundit, prandaj edhe është ai Partizani që është gjithmonë më i qetë, edhe nuk është se me një humbje e vuan shumë këtë. Derbi do të luhet në Air Albania, një stadium modern, atmosfera do të jetë e shkëlqyer. Shpesh ka ndodhur që derbin e kanë fituar tifozët, po në këtë takim do të kemi lojë të bukur, emocionuese, do luhet në sulm, si e parashikoni? Mendimi personal, duke parë pak dhe ecurinë e të dy ekipeve, them që Tirana ndoshta mund të jetë pak më e frenuar, fakti sepse favorizimi i pikëve të lënë edhe për një barazim Tirana nuk është se është keq. Kurse Partizani duke e kaluar atë fazën e shumë barazimeve, ndoshta kërkon tentoj që ta fitojë ndeshjen. Por unë them që Tirana do jetë pak më e matur, nuk do jetë dhe ashtu shumë sulmuese kundrejt Partizanit, duke parë që Partizani do tentoj për të fituar ndeshje, kështu që do mendoj që do luajnë sulm. Mendimi personal, kështu që po asgjë nuk është ashtu, sepse çdo trajner ka ato
taktikën e vet dhe mënyrën se si do ta përfaqësoj ndeshjen derbi. Partizani ka bërë disa afrime të rëndësishme në mesfush, mes tyre Kaçe dhe Marku, por Kaçe nuk ka qenë brenda pritshmërive. Nga ana tjetër, Marku duket sikur ka humbur pas atij shkëlqimi që pati me Vllaznin. Ju si keni parë këto dy lëvizje, këto dy lojtarë të cilët nga cilët pritej shumë? Atëherë ne nuk mund të themi, nuk mund të hyjmë detajeve brenda, më mirë se trajneri Daja i di më mirë, duke qenë që është edhe timonieri i ekipit. Por Kaçe dihen vlerat e Kaçes që është një lojtar shumë i mirë, por ndoshta duhet të jetë edhe që të përshtatet pak me kampionatin, që akoma ndoshta nuk ka hyrë në ritmin e dur se si funksionon, për shembull, sepse shumica kemi dëgjuar që kur vin kampionati shqiptar i duket shumë e thjeshtë. Pastaj kur fillojnë që fillojnë luajnë, atëherë e kuptojnë që edhe kampionati shqiptar ka vlera. Kështu që fillimisht mund ta marrin sigurisht kampionat shumë i lehtë, por kur vin këtu pastaj kemi parë raste konkrete që edhe kur vin këtu kanë qenë sulmues mirë, nuk kanë bërë dot as i gol. Kështu që unë mendoj që Kaçe do të arrimari veten, por shpresoj që edhe Marku të jetë pikë kyçe ose pikë decizive tek Partizani. Tirana ka pasur një start mjaft mirë në këtë sezon, duket sikur grupi është i kompletuar dhe shihet si një nga skuadrat më pretendente në këtë fushat. Ju si e shikoni Tiranën? Është vërtet, domethënë të gjithë komponentët që sa i përmendët është një besoj kanë gjenë gjuhën e përbashkët lojtarët e rinj me lojtarët me përvojë. Po fus lojtarët e rinj sepse Gjigje nuk mund ta quajmë lojtar të ri sepse është e provuar duke qenë që ka pas shumë kampionate me Laçin. Kështu që po ngo është bërë si shtëpi sepse ka qenë aty normalisht tash është rikthyer prapë, duke qenë se Seferi vjen nga një kampionat prap tjetër, kështu që besoj fazën sulmuese ato e kanë duke mos harruar dhe Limajin, kanë marrë dhe Totrën, domethënë janë një bosht ku faza sulmuese është shumë efikase. Flasim gjatë kësaj periudhe që ne po shikojmë kampionatin. Kështu që duke qenë që efikase janë dhe më të lirshëm në momentin kur shënojnë golin e parë, ato pastaj është problemi sa xhirin golin e parë, pastaj duket shumë më thjeshtë edhe për vazhdimsinë. Gesi ka bërë një punë shumë të mirë, sepse ne e dimë Gesin, njohim dhe presor Dajën. Të dy janë kampion, kupton? Ndoshta presor Daja është kampion nga ana e trener ligut, kurse Gesi është kampion nga ana e si lojtar. Kështu që i uroj sidomos edhe Gesit ndjeki, domethënë tesi akoma dhe më lart. Kush do ta fitojë ndeshjen e pankinave, eksperjenca e Dajës apo energjia e Gesheit? Është vështirë ta themi, por për momentin stolin që e ka më flas që e ka dhe më plot për momentin, mendoj që e ka Tirana, por ndonjëherë në ndeshje derbi janë edhe ato që lojtarët e stolit që vendosin. Kështu që duke parë që stoli është më i shëndetshëm edhe më pothuajse gati gjithë lojtarët janë njësoj, mendoj që Tirana mund të jetë pak një hap më para Partizanit. Por kjo nuk do të thotë që Partizani do të rrim mbrapa, sepse edhe Partizani vlerat e veta i ka tregu gjithmonë, qoftë edhe me lojtarët e rinj që kanë marrë edhe nga akademitë. Cila skuadër ju ka befasuar më tepër në këto 5 javë të para të kampionatit? Atëherë, duke parë edhe tabelën, besoj që Egnatia është ajo që po ndjek rolin e Laçit dikur. Laçin ne shikojmë që ka lëshuar shumë pe edhe besoj që Egnati është ajo që sikur ka marrë më seriozisht. Ndërkohë skuadrat e tjera kanë pasur rezultate të mira, Teuta sigurisht nuk është brenda turit pritshmërive pas humbjes me Tiranën, por zhgënjen edhe Laçi i cili ka një fillim vërtet të dobët. Atëre, për Laçi nuk e prisë që të ishte në atë pozitë duke parë që gjithmonë Laçi ka qenë një nga favoritët dhe ka bërë gjithmonë rolin e të fortit të mesi arti tabelës, duke mos harruar që edhe vjet pretendonte deri në fund për të shpallë kampion. Sa i përket Kuksit, Kuksi vjen me mentalitet ndryshe, trajneri ka dëshirë, pasion, ka kërkon gjatë gjithë lojës, lojë sulmuese dhe siç e kemi parë çdo ndeshje ka shënuar gol, por nga ana tjetër shikojmë edhe diçka që Kuksi nuk është më Kuksi i vjetshëm, por kërkon gjatë gjithë kohës të jetë prepotent ka çdo kundërshtari. Nga ana tjetër, kampionja në fuqi Teuta sërish vazhdon të dhurojë ndeshje të mira, por objektivi i saj mbetet të mbrojë titullin kampion. Vërtet është që Teuta është kampionja në fuqi, por kjo nuk do të thotë që Teuta humbi me Tiranën dhe ka lëshuar pretendimet. Besoj që Teuta do jetë gjatë gjithë kohës ngarë deri në fund, sepse me boshtin dhe me lojtarët që ka, ajo është në gjendje që ta ruaj akoma prapë titullin kampion.
Nga ana tjetër, shkurtimisht edhe tek Vllaznia, një skuadër ju të cilën e njihni mirë, keni luajtur atje. Si e shikon këtë sezon? Kanë bërë afrime të rëndësishme në merkato me Styrë dhe Latifi, Aralica, emra të rëndësishëm. Po, është e vërtetë që Vllaznia është një ekip që po them ka bashkuar gjithë kombet aty dhe Vllaznia është ajo që vjet ishte duke luftuar akoma si Teuta, gjatë gjithë kohës ajo është aty e prezent, por besoj që këtë vit akoma dhe më shumë do kërkoj që të ngrihet akoma dhe më lartë. Endri, ndërkohë ju vazhdoni jeni trajner tek Shkëndija U19, keni pasur rezultate të mira. Si është situata aty? Ç'mund na thuash për të rinj? Ka premtues, të cilët mundi shohim edhe si kandidat për të bërë pjesë e futbollit shqiptar, por edhe ekipit kombëtar? Po, është e vërtetë që aktualisht jam trajner tek mjeshtria sportive Lor Boriçi, ke ekipi Shkëndijës. Them që ka brez shumë të mirë, sepse historikisht gjithmonë lojtarë që kanë dalë nga Shkëndija janë lojtarë të kampionatit aktual shqiptar. Nuk duhet përmend shumë emra se pastaj janë shumë, kështu që edhe mendoj që do jetë gjithmonë një shkollë që do furnizojë gjatë gjithë kohës ekipet shqiptare edhe kombëtaren shqiptare.